Të mërkurën u hap edicioni më i ri i panajireve Expocos dhe Travel me pjesëmarrjen e kompanive nga 12 vende të rajonit të Magjër, nga fusha e energjetikës, ndërtimtarisë e teknikës, si dhe të ofertave turistike për këtë verë. Organizatori i këtij panajiri edhe kësaj radhe është kompania CEO. Me Zotë Xhava, si vjet keni bërë një kombinim të panajireve dhe si e vlerësoni këtë? Po është panajiri i turizmit që tani po i bën më 12 vite në Prishtinë dhe dëshmia më e mirë është janë këto 12 vite që po ndodh prap me ekspozuesit besnik që nga lindja deri më sot, natyrisht ka edhe një rritje, ka një përzgjedhje më shumë e oferta brenda këtyre stendave që janë. Shkojmë të stenda Ulqinit, nuk shohim vetëm Ulqinin, ato shohim edhe Budvën tani, edhe agjensinë kombëtare të Malezia, njëjta gjë po ndodh me Shqipërinë. Pastaj i tërë ky fluks i njerëzve që vjen për të shijuar këto oferta, ka mundësinë ta shijojë edhe panajirin e Expocos, që ne kemi ndërlidhur këtë kohë me panajirin e turizmit. Turizmi dhe oferta turistike ishin më të theksuarat të këtij panajiri të kombinuar. Dominante ishin ato të komunës Ulqinit si një destinacion tradicional i turistëve kosovar. Zoti kryetar, me çka i ftoni vizitorët nga Kosova si vjet të vinë në Ulqin? Konkurenca është mjaft e madhe. Rreth Ulqinit janë shumë vende turistike që tani po afirmohen, mirë po ju për ta mbajtur traditën e kahershme të turizmit kosovar në Ulqin, me çka i ftoni turistët nga Kosova? Unë thashë në fjalën përshëndet se Ulqini me kosovarët me Ulqin janë lidhur shpirtnisht, familjarisht dhe nuk janë lidhur çish dje, po janë lidhur me dekada dhe kanë vazhdu pas sa lidhje të jenë edhe gjithmonë pushues tregullt në Ulqin. Ulqini tjetë një qytet i përket kosovarëve gjatë sezonit turistik. Ky është një qytet që i gjithë kosovarët qoftë edhe elita artistave, këngëtarëve, po dhe politike, po dhe shkrimtarëve, gjithë bashkët janë gjatë verës në Ulqin. Nuk është vetëm që vinë edhe mesajt, po gjithë elita e kosovare dhe atë çka Ulqini ofron përpos atë që e ceka edhe në fjalën përshëndet që do të thotë marrëdhëniet që janë shpirtërore dhe familjare, ne jemi konkurrues. Këtë kemi tregu vitin e kaluar, e kemi tregu edhe me festën e 1 maj. Do të thotë ata që kanë qenë prezent në Ulqin për 1, 2 dhe 3 maj kanë mund të vërtetohen në atë se çka Ulqini ofron. Dhe këtë vit Ulqini do të jetë pika kryesore ose mund të them ajo qyteti begletar ku kosovarët do të kalojnë pushimet, këtë vit edhe vite me radhë, por mendojmë që ky do të jetë edhe me numër më i madh. Pikërisht janë çmimet, ku jemi shumë konkurrues nga gjitha komunat tjera, ku mysafirët kanë shumë varianta të zgjedhin, do të thotë për varianteve më të lira deri më të shtrenjta, dhe këtë nuk e them se jam kryetari i Ulqinit dhe po anoj, po them me argumenta, e them me dhëna reale që i disponojmë, do të thotë edhe këtë vit do të thotë prapë edhe çmime të arsyeshme, do të thotë për çfarëdo nivelit, për nivelet që janë më pak harxhues dhe për nivelet që janë më shumë harxhues. Do të thotë ka varianta të zgjedhjeve, plazhet që Ulqini mendoj si dani dhe ju mendim që janë më të bukura në Adriatik. Dhe këtë vit e presim të përgatitur, do të thotë jemi gati që nesër në gjitha institucionet që ka komuna, qofshin ndërmarrjet e ujësiasit, pastrimit, elektroekonomia, do të thotë furnizimi me rrymë, siguria, policia, shëndetësia, do të thotë komunikacioni, do të thotë jemi të përgatitur që mundemi që nesër të presim 100 mysafirë në Ulqin pas i farë problemit. Është një përvojë që kemi arritur vite me radhë dhe këtë përvojë kemi sofistikuar, duke marrë parasysh çdo vërejtje që kemi nga viti i kaluar, që këtë vit mos ta kemi. Po është heqë nga rendi i ditës furnizimi me ujë, me kyçjen në ujësiasin rajonal. Patjetër, do të thotë kemi nënshkruar marrëveshjen para diku 1 jave. Kjo është veçanërisht ne ujë kemi mjaft, por për dhënë siguri njerëzve dhe pushuesve në Ulqin që mos të kenë një ditë problem me ujë, do të thotë një ditë të kenë problem për to është një gjë e madhe. Ne kemi bërë shtesë këtë, do të thotë kyçen e ujësisë regionale, sepse është një gjë shkon në favor kësaj oferte turistike dhe shkon në favor pushuesve në Ulqin. Këtë ofertë këtu e keni zbukuruar edhe me disa specialitete të anës Ulqinit. Patjetër, për këtë është për kujdesur organizata turistike e komunës së Ulqinit, e cila
është një ndërmarrje pranë komunës dhe merret me propagandën turistike. Dhe kështu që kudo që kemi panajire jemi së bashkut dhe ato janë përkujdesur me gjitha vajzat e tjera për këto gjëra që janë këtu sot. Se Ulqini dhe Mali i Zi në tërësi i kishin dhënë një rëndësi të madhe promovimit të ofertës për këtë verë, tregon edhe prezenca e antarit të Organizatës Nacionale për Turizëm të Malit të Zi, Gzim Ajdinaga, i cili po ashtu dha një mbështetje të fuqishme promovimit të ofertave nga Bregdeti Malazes. Si koordinohet turizmi në Malin e Zi, mund të themi se tani keni edhe një konkurrencë në jug, Bregdetin e Shqipërisë, po si përballoni këtë konkurrencë? Çdo konkurrencë është e mirë, aq më tepër kur flitet për Shqipërinë dhe ne i gëzohemi çdo suksesi që Shqipëria mund ta ketë në çdo fushë, dhe pse jo, unë e kam quajtur, ju e dini edhe nga postet e ndryshme që i kam boluar edhe në qeverinë e Malit Zi, por edhe si kryetari i komunës, turizmi është dek e fortë ekonomike, por mbi të gjitha suksesin e arrin në atë kur të jetë komplementare. Dhe unë pak me humor dhe pak me të vërtet, atëherë pse jo dhe sot, kur i kam ftuar në këtë panajir, se shumë vite kam marrë pjesë dhe kam qenë një prej organizatorëve, u çuditëshin edhe pjesa mediatike, qofshin e Kosovës, e Malit Zi dhe e Shqipërisë, kur para mikrofonit i kam ftu gjithë kosovarët të shkojnë në Shqipëri, por gjithsesi ambëlsirën ta lajmë për Ulqinin, pra 5 ditë në Shqipëri dhe 10 ditë në Ulqin. Kjo konkurrencë është e mirë, na motivon të punojmë ala më tepër, edhe pse ulqinakët tashma janë të njoftun me traditë për turizmin, por kur e ketë veshi, thomë në Ulqinak, një konkurrencë afër na motivon të jemi në hap me standardet dhe të afrojmë një standard më të mirë, një çmim më të mirë i cili mund të jetë konkurrues, dhe mbi të gjitha unë mendoj se për Kosovën Ulqini ka qenë dhe do të mbetet një prej destinacioneve më të preferuara. Dhe për shumë arsye, është vendi në Malë të Zi, qytet në Malë të Zi, Mali i Zi, shtet i cili afron qetësi dhe siguri për çdo musafir, për kosovarët në veçantë, dhe unë flas nga kandi sot i njeriu i cili është antar i Organizatës Nacionale Turistike të Malit të Zi, që pra çdo kosovar mund të ndihet në Ulqin si në Prishtinë, por edhe në çdo vend tjetër të Malit të Zi. Ka risi në këtë panajir dhe tregon dhe vërteton këtë që thash më herët, se Mali i Zi kushton rëndësi tregut të Kosovës dhe musafirëve nga Kosova, dhe për herë të parë në këtë panajir ofertën e vet do ta prezantojnë edhe Budva dhe qyteti i vjetër i Tivarit. Pra, unë jam i sigurt që kosovarët me fuqinë e vet, me potencialin e vet financiar, kanë mundësi të zgjedhin çdo adresë në rruzullin toksor për të pushuar, pa përsëri Ulqinin nuk do ta anashkalojnë. Po, mund të jetë oferta si vjetë më atraktive, se i takon edhe të çmimit, edhe furnizimit, se herë ka pas problem me ujë, me komunalje. Unë normalisht flas si qytetari i Ulqinit, deri dje kam fol si titullar dhe kam dalë me dhëna të sigurta, por duke qenë pjesë e përgjithshme e qytetit tim, dhe duke qenë në kontakt vazhdueshëm me njerëzit të cilët sot mbulojnë institucionet, pa marrë parasysh kush janë, jam i sigurt që Ulqini dita ditës ka eliminu gabimet, se njëri nga gabime edhe mësohet. Tashti Ulqini është pjesë e ujësjellësit regional të Malit të Zi, edhe atëherë kur mund të mengojnë nga burimet që i ka në toka Ulqinit, ne kemi një furnizues sigurt, e ky është ujësjellësi regional, pra nuk do të ketë probleme për ujin, nuk do të ketë probleme edhe për furnizimin me rrymë elektrike, çdo mend se sikur dvish për me ofertu një ofertë dhe mos të kesh ujë dhe rrymë atëherë cili je ti për konkurrencën. Dhe për mua, e di në opinionin e gjerë me shokët e mi, me njerëzit të cilët nuk e lajnë Ulqinin kur pas dore, një prej arsyeve kryesore pse ato vazhdojnë të zgjedhin Ulqinin është edhe qetësia dhe jetë 24 orëshe e qytetit Ulqinit. Aty vazhdojnë të jetë e gjitha strada dhe artistët më të njohur në Kosovës. Ulqini besoj se edhe strukturët e reja pushtetit do të vazhdojnë aty ku kemi lanë, pra një presje është gjatë verës një prej adresave të jetës mbar kulturore mbar shqiptare, dhe se aty kosovari përposhtë asaj që përdor plazhin e bukur ditët me diell, takohet me familjarë të cilët vinë nga Evropa, e bën një pushim të njerëzit e vet. Numri i madh i kosovarëve në Ulqin vinë të njerëzit tradicionalisht me ka 20 vjet në adresat e vjetra, por ka edhe një numër i madh i kosovarëve i cili ka shtëpijet e veta atje, dhe unë nuk dëshoj se numri më i madh nuk e vjen dilem, por numri dominant i turistëve nga Kosova përsi do të jetë në qytetin e lashtë të bukur të Ulqinit.
Në vazhdim të njihemi edhe me një pjesë të ofertave të disa agjensive turistike që morën pjesë në këtë panajër. Fibullar Travel në këtë panajër del me ofertat për Antalya për verën 2015 si lidere në fushën e turizmit, edhe këtë vit do më thonë kemi oferta të shumëllojshme me çmime nga më të volitshmet. Ne kemi filluar me rezervime më të hershme, do më thonë me rezervime me early booking, ku deri me 11 qershorëve që i kemi mbush vendet, kështu që Po çmimet si janë si vjetë, duke marrë parasysh edhe pak krizën ekonomike? çmimet janë të volitshme, do më thonë mundohemi mju përshtat se të litë gjep ashtu, janë çmimet më të volitshme, do më thonë si çdo vit, edhe këtë vit kemi oferta speciale me çmime mjaft të volitshme. Po si e vlerëson ti këtë panajër, është rasti mirë për me prezantu ofertën, me kriju kontakte të reja? Po, do më thonë Fibullar Travel çdo vit është pjesëmarrëse në panajërin për turizëm, sigurisht që sjell të mirat. Çdo panajër do më thonë i ka dhe të mirat e veta, që i ngëthen pas vetës. Eurokoa për vite me radhë ka ofru disa vende që i kemi në ofër, që janë Shqipëria, Malizi, Bullgaria, Greqia, po ekskluzivitetin e kemi për Antalya, për Turqi, pasi kemi edhe fluturime direkte dhe ajo bëhet një paket aranjman shumë i organizuar detale. Panajiri i ofertave turistike ishte një rast i mirë që të informohemi edhe për atë se çka bëhet në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë për promovimin e ofertave turistike të Kosovës dhe në tërësi turizmit të Kosovës. Është panajiri i turizmit ose ofertave turistike, kanë ardhur ofertat nga jashtë, po na me çfarë oferta që presim këtë verë, Kosova me çfarë oferte, ju jeni në krye të divizionit të turizmit? Pa edhe ne dhe të thotë nëpërmjet kjesës ose nëpërmjet vetë divizionit promovimi është në nivel, dhe thotë është ka shkon në nivel të llogarit atë që ne veç i kemi bë planet për këtë vit se çka duhet me ofru për turistët të cilët vinë në vizitë tek ne. Po, cilat janë ato? Çka konkretisht? Çka është para pa me ato plane? Po ne, drejtën me thonë, s'pare kemi bërë strategjinë 2015-2020 dhe tash do të startojmë, do të thotë, me promovimin serios, ma serios, tu nis nga ajo që vetë Ministria përkatësisht qeveria ka futur turizmin si veprimtari me prioritet. Dhe në kuadër kësaj është shumë normale se kur futet me prioritet, atëherë nuk mungojnë edhe donatorët e jashtëm edhe donatorët e mëshëm, që këto pika turistike të cilat i kem, edhe këto potenciale turistike që i kem një vend aq i vogël me këto potenciale, do të thotë na duhet me qitë në sipërfaqe. Sa investohet në turizëm sipas jush? Ka fillu me të madhe, është normale që investitorët do të thotë janë vetanak, do të thotë ato janë mirë, po edhe ne si qeveri, si ministri, do të thotë i kemi afru kushte infrastrukturore, tu fillu prej asaj ligjore, asaj komunikative, rryma e shumë gjona të cilat janë domosdoshme për vetë subjektet hoteliere. Po, që ka bëhet për promovimin e ofertës turistike, jo vetëm në Kosovë, po ky promovim të vatë edhe jashtë të vendit që japet një hapësirë më e madhe. Po, ne kemi evenimentet apo ngjarjet ku nëpërmjet panajireve, kjo promovimi i Kosovës bëhet drejt për drejti, tu nis prej panajit Stambollit, për panajirit në IBT që është panajir më i madh në Berlin, pastaj në Londër, Paris, dhe na jemi të rregull do të thotë atje me përfaqësues tonë nga ministria. Edhe pse na nuk e kemi detin, po kemi zonat malore të cilat ofrojnë mjaft për turizmin. Çka bëhet në këtë drejtim? Nëse lejmë anësh këtë resortin e Brezovisës që është në plan, po ajo që disponohet aktualisht, sa shfrytëzohet? Vetë fakti që ka interesim të madh për këto potenciale turistike me rastin e shqitjes ose të dhënies koncesioni me Brezovicës tregon që ne i kemi atraksione të mëdha natyrore dhe turistike të ashtu. Tu më selon është trashëgimi kulturore e cila është mjaft e shprehur tek ne. Ne do të thotë investitorët e jashtëm do të thotë koncentrohen te ato pikat ku normal
ku kish me dhënë rezultate, ku kish me pas turist, edhe ne mund të them lirisht nuk ka vend Kosovë që nuk është turistik. Tunis prej potencial më të mëdha turistike si që janë Bjeshtin e dhe Marit e Shtarit, tu mos e lënë anash edhe Shalën e Bajgorës, tu mos e lënë anash pjesën e Karadakut e kështu me radhë. Po sa punohet me ata që janë në turizëm, me punëtorët e turizmit që të jenë sa më të përgatitur, që të presin sa më mirë turistin? Ne kemi kontaktet përhershme, do të thotë sidomos në kohën e fundit kemi fillu aktivitetet që kemi kontakte përhershme të fillu në rajon edhe në ato lokale, do të thotë me komuna dhe mi harmonizu projektet dhe çdo trajnim I cili vjen në rritjen e efikasitetit shërbimeve, do të thotë është I mirë pritur nga Ministria. Është një segment I turizmit që gradualisht po afirmohet turizmi fshatar. Ka disa oferta në këtë drejtim, po çka bëhet që ta animon qytetarët e interesuar që të kyçen në këtë formë të turizmit? Po ne kemi edhe projekte të tilla, do të thotë neve që kemi kry pjesën e identifikimit familjeve të cilat kanë me dhënë një lloj turizmit, do të kanë me ofru një lloj turizmit të tillë. Kemi identifikuar në Bjeshtet e Nemna, përkatësisht në komunën e Pes, tash do të fillojmë në pjesën e Sharrit dhe do të kalojmë në pjesën e Anamëraves ku identifikohen familjet me shtëpia të vjetra, me gjërat e cilat I takojnë atij lloj turizmit dhe nëpërmjet donatorëve të brendshëm dhe të jashtëm në formë projekteve do të ndihmohen që ata mi përshtat atij turizmi. Normal që edhe familjarët që të afrojnë kanë me krye trajnimet për me mujtë me pritë sa ma mirë turistët. Sigurisht kjo është edhe një apel për të jetë interesuar. Po, sepse vetë turizmit përkatësisht vetë kjo veprimtari quhet edhe industri. Me qenë se absorbon një numër të madh të punëtorëve, turizmi është një industri. Shpesh herbil edhe në statistika na del si është si veprimtaria më e madhe që absorbon një numër të madh të punëtorëve. Segment tjetër I këtij organizimi ishte edhe Expokos me ofertat nga fusha e energjetikës, ndërtimit, teknikës, mobilerisë dhe të patundshmërive. Por në krahasim me vitet e kaluara, si vjet pjesëmarrja dhe oferta e produkteve ishte dukshëm më e vogël. Në vazhdim, ju prezantojmë dy nga pjesëmarrësit të cilët përfaqësonin kompani të huaja. Na kryesisht miru me hapjen e puseve, gjitha llojet e shpimeve, si edhe kemi përfaqësinë e pumpave, plus të teknologjisë italiane. Gjithashtu kemi përfaqësinë edhe të gypave për puse, sapsologov të Turqisë, të filtrave për ujë pijës, gjitha. Po sa janë to që kërkohen në tregun e Kosovës për shkak të vend të mungesës së ujit, sa ndikmojnë? Kërkesa është e madhe, me gjithë si vjetë ka ramja në këtë profesionin tonë. Po kërkesa është e madhe se prapë dim që kemi mungesë të usjellësve dhe patjetër janë ndërtuar në popull që të bëjnë shpime, holumtime private. Dhe si e vlerësoni këtë panajir? Panajiri është I mirë, se kemi kontakte me firma tjera, me bizneset të reja që mujnë me bërë dhe bashkëpunimin të ardhmen. Zoti Dula, çka prezantoni ju këtu? Çka keni sjell në këtë panajir? Na prezantojmë kompaninë Wolf, është firmë gjermane, prodhohet në periferit Minhenit, dikun e 50 km, është kompani me 2800 punëtorë. Pajisjet I kena prunë mas pari janë kaldaja të gasit, pajisje klimatizimit, ngrohjes, panela solare, kështu si gjitha janë pajisje ekologjike, nuk prodhojnë absolut CO2, jam shumë shparitse, kështu shpresojmë që në të ardhmen pak me reduktu ndotjen e ambientit, me vlerësu këtu pajisje që të ndrojmë pak Kosovën përgjithësi sukur vendet evropiane. Po çka keni bërë që ta afirmoni këtë prodhim ju këtu në panajir? Keni sjell dokumentacion për cilës dhe Po, kem dokumentacion, kem reklama, kem prozhyra që kena përkthyë në gjuhën shqipe, që çdo klient me kanë do informuar për pajisjet që sjellëm na këtu, çfarë funksione, çfarë përmbajtje bën ato. Me që bëhet fjalë për pajisje ekologjike, mendoni se do zgjoni interesim sepse Kosova vërtet ka nevojë për pajisje të tilla? Po I mendojmë edhe shpresojmë që me kohë që të zgjohen gjinja pak, popullata, ta shfrytëzojmë dillin
se është gjaja më e shenjtë që kem, është pa pare, kështu që mendojmë që ka me pas shumë sukses, është fillimi, kështu si në të ardhmen mendojmë që do të kemi suksese të mira. Na prej vitit kalum kena fillu, jem të kënaqur sidomos qumshtore, objekte më të mëdha, kem bë mundim, kalldaja të gasit ka nisur friga pa kala, po nëse ket një personal adekuat për mundimin e tyre, shpresoj që çdo klient do të kënaqen. Posible sot ky panajir nga disa pjesëmarrës, se është i qelluar e si është i organizuar. Ta mendoni që ky panajir e arsyeton veten se krijohen kontakte të reja, prezantohen aranzhmanet? Edhe vitin e kaluar edhe këtë vit nuk kemi qenë shumë të kënaqur me panajirin, ka numër të vogël pjesëmarrësve të cilët e vizitojnë panajirin, ka numër të vogël të hoteleve të cilët mundesh me shkëmby kontakte, edhe përfaqësues të Shqipërisë dhe Malit Zi kanë shumë pak informata për vendet e tyre, kështu që e boj ma shumë për shtetasit kosovar me pa oferta tona se sa për me kriju kontakte me tjertë. Panajiri është i qëllun, pa tjetër. A mendoni se është organizuar mirë? Te organizimi jo i kënaqen tamam, informacioni mund nga shumë, te firma tjera na kem nevojë me na orë, me vizitu ma shumë firma, ma pak normal që edhe populli po firma ma shumë se na vjen neve bashkëpunime me pas ma shumë me firma. Mendoni se pak është bërë për promovimin e panajirit? Kjo është mendimi im, është pak. Mendimi im është. Po këtë panajir si e vlerësoni? Në përgjithësi mirë unë kam marrë për herë të parë pjesën në panajir këtu, jo me kënaqen për detash. Edhe vetë organizatori nuk është gjithashtu i kënaqur me jehonën e këtij panajiri e arsyet sipas e tyre janë të shumta si për shkak të situatës ekonomike, po dhe të hapësirës ku organizohet panajiri. Ky që shifet në panajir është realiteti i ekonomisë tonë në vend, që nuk më bën të ndihem shumë mirë me të drejtën, sepse ka një ramje të ekonomisë në vend, dhe kjo ramje natyrisht është edhe reflektuar në panajir si vjetë. Janë shumë kompani të cilat me keqardhje nuk kanë pas mundësinë me qenë prezent për shkaqe të problemeve ekonomike që i ka tregu sot. Kjo nëse vazhdohet në këtë formë dhe se nuk ndërmirët, po them diçka nga qeveria, po shumë serioze dhe shumë për një me, atëherë do ndodhë që ne panajirin e arshëm ta kemi kryesisht me kompani të huaja, pa kompani vendore, dhe kjo do ishte realisht një dëshmi, një pasqyrë që Kosovës edhe që kësaj qeverie i tregohet që ka ndodhë me ekonominë tonë. Edhe një edicion i këtij panajiri të kombinuar, Expo Kos dhe Travel, të shtunën përfundon dhe organizatorëve u mbetet që të bëjnë analizën e efekteve të këtij evenimenti. Edhe vetë pjesëmarrësit do të bëjnë këtë dhe ajo gjithsesi do të jetë udhërrëfyes apo referencë për pjesëmarrje edhe në edicionet e tjera të këtij panajiri. Mirpo, edhe kësaj radhe u dëshmua fakti se panajiret kërkojnë edhe hapësira adekuate, kërkojnë organizim sistematik dhe profesional me një menaxhim bashkëkohor të marketingut. Koha e prezantimeve të thjeshta Timoti ka përfunduar dhe panajiret serioze me vete sjellin edhe shumë promocione, debate e tribuna tematike, shumë programe kulturartistike e përmbajtje të tjera, të cilat në panajiret tona njërisht mungojnë. Nga ana tjetër, këto aktivitete kërkojnë edhe një mbështetje më të madhe institucionale, sepse efektet e organizimeve të tilla nuk janë vetëm për organizatorin dhe pjesëmarrësit, por edhe për vetë vendin dhe zhvillimin ekonomik.